Ko? Kristi Lindë të qatë. Kjo godit, kjo godit, këtë grupit të një bëni më të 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 Po, sepse... këto sakrifica me çfarë do i bësh, me çfarë shije? Ajde, faktikisht un jam një orë më parë me Rushën. Aha. Edhe Loreta okay, erdhi pak më vonë. Kjo sfidë, ti duhet ta bësh këtë sfidën. Po se bëre, me çfarë kemi ajo? Domethënë, nuk duhet patjetër të jetë vërtet Kristo. Mja do të thua. Jo, do ta thotë ta mama, po, dhe gjë Loreta. Po ta largoj pak të merr këtu me qef, ë? Patjetër. Çon çon çon. Se kurse Loreta. Po hidhja që të ketë ka turp Krista. Jesë me shëndo. Qiko, mos e kurseni shumë njëri tjetrin se bëva ki mzjatë edhe mua dorë. Kështu pasaj dhe filloj dhe unë Ariola. Pasaj do thonë moderatorja godet live Zien live moderatorat. Për mënde emrin e këngtarit ose këngtares që do e kishe për turp të ishe pjesë e klipit të ti, ose të saj. Po s'ta mban ty, Ariola, se po bën një emision dhe me klipe. Që pak mikrofonin të... Qa zgjodhe mo... E zgjodhe veta ja të hape, hape atë e lërgojnë që mikrofonit. Ciao. Pa që... Duket interesante. Qemi për pak. Hajde, mos u rezervo shumë, Kristo. O, që dhe mikrofonin. Do ketë dhe gjuhet e tjera, kështu që... Po, hajde, hajde, ti tani. Hajde, hajde. Jo, jo, nuk është, nuk është, nuk është. Nuk është. Loser. Mirë, më pak të kurseu, se sa Ariola të. Kristo, radha jo të tani, Ariola ke mundësin të marrësh hak. Na të rego. Duket se më shumë zë hake, kam aleat, sa më mirë silem, aq më mirë silet. Merë tani në telefon Rushën. Aha.